Luiz Ejlli zbulon se çfarë ka bërë me kokën e tij dhe çmendurirat e radhës në tek berberit i personal dhe këtë gjë e ka bërë ekskluzive për sonte që do të jetë në ulqin me shqiptarët atje dhe dihet tashmë me bardhin ai do të cilë një super atmosferë të këndshme. Ai bëhet totalisht blond, pra nuk mbetet asnjë pjesë në kokën e tij e zezë, duke treguar dhe njërë tjetër se ai është personi çmendurirave dhe mund të bëjë atë që mbas as kush nuk mund ta bëhet.